مد بسو ومد برك را Përshëndetje dashur dëgjues të nderuar miq të radios Dituria Islami, ju përshëndesim të gjithë juve që po na ndiqni në këtë çaste. Kemi ardhur kështu në transmetim të drejtë për drejtë edhe sonte në emisionin e radhës siç kemi nisur pra ciklin e sezonës së radhës, do thotë edicioni i parë që do ta bëjmë do ta realizojmë së bashku në këtë cikël të emisionit të emisioneve teologji dhe edukim së bashku me magjistër Blerim Ciroka, të cilin e përshëndesim dhe i dëshirojmë mirëseardhje në program. Po, ju falenderoj, e mirë që i kam gjithë, e shpresoj të jetë mirë. Faleminderit shumë, gjithashtu edhe ne shpresojmë që edhe ju gjatë kësaj sezone t'ja kaloni mirë bashkë me dëgjuesit dhe sigurisht me temat të cilat do t'i trajtojmë gjatë këtyre netëve në vazhdim. Po, ju falenderoj. Të dashur, miqtë të nderuar dëgjues, sonte do t'flasim për rëndësinë e emrave ose emrimit në tek fëmijët, kështu e kemi titulluar pra këtë temë të sëndme. Dhe do të flasim së bashku me ju të dashur dëgjues, do të tentojmë që ti trajtojmë këtë çështje në minutat në vazhdim, prandaj do t'ju ftoj edhe juve që jeni pjesë e programit, do thotë të inkuadroheni me anë të thirrjeve tuaja ose me anë të SMS porosive në përmes numrit të anë të telefonit plus 383-44-888-698 është komunikim në përmes Viber, po ashtu edhe adresa jo në Skype-it është Radio Dituria Islame. Janë këto mundësi që ju të bëni pjesë programit, të jeni të inkuadruar dhe të drejtonim pa tjetër edhe me pyetjet tuaja, pyetjet për të cilat do të tentojmë pra t'ju japim përgjigje gjatë minutave në vazhdim. Sigurisht është një temë interesante për cilën do të flasim gjatë kësaj kohën në program, prandaj shpresoj që edhe interesimi juaj do të jetë i nevojshëm ose i arsyeshëm rreth trajtesës së sondme, kështu që të gjithë ju jeni të mirëpritur të drejtoni me pyetje të drejtë për drejtë. Pra do të flasim për rëndësinë e emrimit në tek fëmijët. Kështu që do të nisim me pyetjen nga studio për të filluar këtë temë, pra kur është e këshillueshme i nderuar Blerim të vendosim emër fëmijët të përsa lindur. Sport, ju falenderoj edhe një për prezantimin dhe më lejoni të bëj një hyrje të shkurt në lidhje me rëndësinë e emrit. Zoti në Kur'an në librin e Shenjt ka emërtuar disa sure me emrat e profetëve. Për te i saj, Allahu në mëson që Zoti, pra vetë, Zoti vetë Allahu, ja ka mësu emrat Ademit a.s. Ja ka mësu emrat e sendeve, që do thotë se përdorimi i fjalëve, përdorimi i emrit në përgjithësi ka një rëndësi të veçantë. Specifikisht për sa i përket emrit, përmend për shembull emrin e Jahjas, emër të cilin thotë nuk e ka pas kush më parë. Në tërthuazi drejt për drejt Zoti në vizion rëndësinë e emrit. Emri për sa i përket pyetjes tuaj është me hadithe profetit alayhis salam që ti ngjitet jo më shumë se ditën e 7. Pra pasi fëmia lind, por kjo nuk është diçka e poti përsushme, mund shnyt edhe më gjatë, por është më rëndësi që prind me kënë përgatitin për sër për këtë emrit. A preferohet ti vendoset emri më, do thotë më herët para se të lind ose të mendohet nga ona e prindërve që ti zgjidhet një emër për fëmijën të që thjesht ta emrojmë para se të lindë? Po, përsa për këtë emrit, përderisa sa tashmë edhe teknologjia është ka avancuar edhe prind mundën me mësu gjinin e fëmijës me shumë mundësi para se fëmija të lindin, është
është e logjikshme që print të kenë një farë përgatitje për sa përket emrit, për arsye se emri, siç do ta shpjegojmë edhe në minutat në vazhdim, mban një rëndësi të veçantë për secilin prej nesh. Emri është diçka jashtëzakonisht e rëndësishme, është shërbimi i parë pasi që fëmia lind, që prini i detyrohet fëmijës me i vunë një emër të bukur. Emër i bukur, por nëse do të nalëshim pak në kërkesat e fëmijut pas rritjes, pasere nuk është që e preferojnë emrin të cilin e marin nga prindrit e tyre. A ka të drejt një fëmi pas moshës së pjekuris të ndroj emrin e ti? Po, nuk është në lume, edhe ka pas që në historinë në kohën e profetit Aleyhisselam, vetë profetit Aleyhisselam ka pas emra të çuditshëm që ju kanë rru, kuptohet me miratimin e individit, por që kjo në raportin psikologjik të individit nuk ka shumë e këshillueshme, në të vërtetë. Që do të thotë se është mirë të jemi të kujdesshëm edhe ta kuptojmë rëndësinë e emrit edhe mos t'i japim shkas individit që me kalimin e viteve t'i ndryshojnë emrin e vetes. Mm-hmm. Po dyshim që individi ndërton emrin e vet përmes personalitetit, përmes sjelljes, por për te isoj edhe emri vet është ka një rëndësi të veçantë. Mm-hmm. Po, qëpar këshillon Islami për emrat? Nëse do të na merrnim pak sa më do thot më në shtjellim këtë aspektin islam të vendosjes së emrave. Po. Për sa përket emrave, emri duhet me kenë me kuptim në rol të parë. Profeti Aleyhisselam ka pas emrat Abdullah edhe Abdurrahman. Pra krijesa e Zotit, që do thot Abdullah, Abdurrahman krijesa e mëshirshmit, Zotit pra. Këto kanë gjenë preferencët e profetit Aleyhisselam, por kuptuar që këto janë dy emra dhe nuk mundet që tonë bota Islam me pas të dy emra, që do thotë se emra do t'jenë të ndryshëm, janë emrat e profetve, janë emrat që kanë kuptim qoftë në gjuhën arabe, qoftë dhe në gjuhën shqipe, në varësi të preferencët të prindit, por që është në shumë rëndësi që fëmija të ketë emër të bukur dhe të ketë emër në kuptim. Pra mas këtë emën të qëdiqëm, mas këtë emën të pakuptim. Duhet në nënvizaj për shumë bashkimin e shkronjave të para të babës dhe të nonës. Ashtë një fenomen dhe më thonë që ashtë vihet rej edhe duhet të theksoj që nuk përkon shumë me ato konceptet islame, nuk përkon shumë me standarde që duhet të ketë muslimoni njëtën e ti. Edhe një të veçantë shqiptarë. Por si se ka plot emra tjerë që mundena me i përdorë përsa t'i vendosim fëmijëve tonë, emra të bukur, emra që kanë kuptim qoftë në gjuhën e Kuranit, qoftë në gjuhën shqipe, por më rëndësi është me kenë emrin i bukur dhe të ketë kuptim. Por si se bashkimi i shkronjave nuk është se diçka me kuptim. E shohim si fenomen tek ne shqiptarët përgjithsisht, ose ndoshta edhe në popujt e tjerë, por po flasim gjithmonë për ne, edhe ripërtrirjen e emrave të parëve tanë, do thotë. A e preferon, ose a duhet ti ripërtrim emrat e të parëve tanë? Po, rrujtja traditës, rrujtja vlerave, është po dyshim që mjaft e logjikë dhe mjaft islame, rrujtja identitetit, kjo është shumë rëndësishme. Rrujtja, ripërtritja e emrave, po dyshim që ja vlenë, por ka dhe emra që mundë me kene dhe emra të fesë që në gjuhën tonë nuk t'ingluin mirë. Janë emra dhe më thonë që nuk përshtatin shumë me gjuhën shqipe. Dhe që do të thotë se mendoj që ma logjikshmi është që emrat që janë mundën me kenë shumë emrat të bukur në gjuhën arabe, por përderi sa nuk përshtatin shumë në gjuhën shqipe, qoftë edhe ato emrat që bëhet fjalë për me i ri për tri,
jo do mos dëshmërsh duhet me, i përdor. Për si se ka plot emra në Kuranin familjar, po plot emra të bukur që janë edhe emra kuranor, janë edhe emra të profetve, por që edhe tingujnë mirë në gjuhën shqipe, janë të qartë, janë të lehtë, nuk janë të vështirë për me i majtëm. Pa. Nëse ba do të ishim pak të emrat të cilët mbase nuk janë të preferuar, ose ata emrat të cilët nuk lejohen t'i vëhen njeriut, a ka diçka specifike që ndalon vendosjen e ndonjë lloj emri për fëmijët? Po, emrat, kuptimi i cilëve është i pa, është i pa kuptim, normalisht që nuk pranohen islam. Mm-hmm. Edhe kjo është në obligimin në përgjësin e prindit. Prindit për do të me hen njës zëkonisht e kujdeshëm. Mm-hmm. Ka rasi që të gjohet që jo ka vu kushëriri, jo ka vu një miki familjes që ta ndikon lartë, dhe nuk ka sikur një problem këtu, por që është jarë se prindja do të me hen shumë përgjës për saj për ketë për këtë dënuksis e emra. Për asyl se kjo është diçka jashtëzakonisht e rëndësishme, si që përmendëm më herët, ndryshimi i emrit është i mujtën, është i lejum, është i këshillushëm kur emri është s'ka kuptim, edhe individi njihet jo mirë me atë emër, por që për me i parandalu të gjitha këto, duhet bën të shmosin, dhe me bën maksimum e mundshëm që primi t'i vendosin emra të mirë, që tingujnë mirë edhe në islamin ton, por edhe të ketë i letë për me u shqiptu në gjuhën të unë shqipe. Për asy se individet me thonë dhe tjetojnë me shqiptar dhe do të thirët për njërës dhe rëtarodhë, për shqiptarve. Ko e me përshamë që mundën me kenë në gjuhën e rabe, por që janë të fështie mu shqiptu. Mm-hmm. Por edhe libën e shajtë, popujt e nëshëm e ledzojnë në format të nëshme si arriloje e gjusë ty në amtare. Mm-hmm. Për shamull, ko plot popujt në ishullë në Azi, të cilët e ledzojnë Koranin në format të nëshme në kasim me një shqiptar për shamull, ose me radhë dhe. Kjo vjen si arriloje e gjusë ty në amtare, që do thotë se gjuha amtare në ikonë kur vjen qështje në pyetje përdorimi i emrave nga gjuhë të tjera, si që është në rasti konkret nga gjuha arabe. Pra duhet të jemi të vëmendshëm, që në më thanë edhe pse jo të këshillohemi me njerëz edhe me hoxhallar të cilët kanë më informacion edhe t'i gjem një emër që t'jetë i përshtatshëm, t'ingullojnë mirë edhe në gjuhën shqipe, t'jetë edhe nga Kurani, por që tjeti pranushëm. Pa. Nëse do të kalonim tek pak tek emrat e dytë, a lejon ose a lejohen emrat e dytë të vendosen? Po, emrat e dytë lejohen, kanë pas, më thanë, edhe në kohën e profetit alayhis salam kanë pas emrat e dytë, individ të caktum, kjo është edhe edhe kulturore, pra mundet me kenë edhe kulture popujve të gadisho të arabik, jo do mos dëshmërisht mundet mu praktiku të na, por që lejohet. Mm-hmm. Për shembull, në perëndim, mendoj që është rëndësishme që fëmijët të kenë dhe më thonë, a i ditin kumëtar, edhe të fetar. Për asyj se me të dy dhe më thonë e ka kryu Zoti edhe. Që do thotë se, pa dyshim që këto kene të bëjnë alë, vetë gjenë pra se si edukuat fëmija, por që emri është i rëndësishëm. Okay. Është i rëndësishëm. Mirë, do të kalonim tek një qështi tjetër që e hasi mërë pasire, ndoshtë edhe tek një shumë. Për shembul, nofkat ose lagopet, njohur si term. A preferohen ose a është e drejt që dikujt ti vendoset një novk ose një lagap, themi? Po, lejohet, por gjithmonë do të me kenë lagabi mirë, edhe me miratimin e individit.
Kjo përmend ata në librin e shenjtë të Zotit mos i emërtoni me llogaritë të papërshtatshme. Nësa përdorimi i llogaritëve në shenjë dashnie ndaj fëmijës, ndaj të voglit, në shenjë përkthelje, gjithmonë me miratimin e individit se kur rase që edhe llogaritë domethënë qofshin me edhe me dashuri edhe me përkthelje mund të mos pranohen, por që në qoftë ato pranohen nuk ka asnjë problem fetarisht. Kjo është praktikuar në kohën e profetit Alisë. Okay. Mirë, tek emrat, a lejohet ndryshimi i emrave nëse nuk është, të thot, nëse është jo i përshtatshëm, të thot, emrat të papërshtatshëm, ose mbase e ke kuptu me kohën e ka kuptuar që është emër i me kuptim jo të mirë, me kuptim jo të drejtë për njeriu në tjera. A preferohen ndryshimi i këtyre lloj emrave? Po, ndryshimi i emrave që nuk janë të përshtatshëm është i lejuar. Edhe në varet e individit, është i lejuar domethënë, edhe është e këshillueshëm bile që të ndryshohen emrat që nuk janë të përshtatshëm, por gjithmonë individi duhet më kanë shumë i pajtuar me ndryshimin e emrit. Edhe pikërisht domethënë është më shumë anësi që emrimi i fëmijëve është jashtëzakonisht i rëndësishëm. Mënyrë të tillë që mos kena nevojë për me ndryshu emrat në vitin e vazhdim. Pra ka lënë individi 15 vite jetë, 20 vite jetë me emër, mas 15 vitesh si rregulloja e çkujdesit të prindve detyrohet për me ndryshu emrin e vet. Edhe kjo është nuk është diçka e mirë. Sepse është e mjaftueshme që me kuptu rëndësinë e emrimit të fëmijëve tonë. Le të japim vetit kohë, mos ngutemi. Ka njerëz, ka individ, ka prind që mundën mos me pas shumë shije për emrat. Këshillimi familjar është absolutisht diçka shumë e logjikshme si çdo fush tjetër, si çdo çështje tjetër. Këshillimi me të afërmit, këshillimi me hoxhallar, me njerëz që janë profesionist, me mësuesa të cilët kanë pas shumë nxënësa dhe kanë një sens të zhvilluar ndaj emrit. Këshillimi me këto individ para se ti emërojmë fëmijën ton është absolutisht e logjikshme dhe e ulës në rastin ton, në rastin tonë. Pa. I dashur Blerim, shpesher hasim ka njerëz do thotë që çasjen e prindrit do thotë e thrasin për shembull Ebu Hasan ose Umu Enes e tjera. Po, kjo besoj se është një kulturë arabe që a praktiku edhe në kone profetit a.s. Madje, profetit a.s. i konë thonë Aishës, pra bashortës se ti, që ti je umu Abdullah, pra sy se Abdullah ka kënë nipi i Aishës, pra djali motë e saj ka pasem në Abdullah, edhe i ka thënë ti umu Abdullah, pra ti, më thënë, kjo është pak kultura arabe, nuk është domosdoshmë është islame, edhe mendoj se gjanët e tila duhet i tajtoj me kujdes për sy se dhe më thënë është ma te për më thënë se so obligimi, pra nuk është nuk e kina obligim që ta pranojmë këtë dojqasit në emrejt, për sy se është diçka deformimi i kulturës tonë. Edhe kjo nuk është obligim në Islam. Pra, është më rëndësishme që të ruajmë ato standardet tona të bukura që kemi në raport me emrin, me emrat e përgjithësi, kemi të kujdesshëm, edhe jo çdo gjë që vjen nga populli arab është domosdoshmërisht islame. Edhe në rastin më katër shamo është pak e çuditshme kjo emërtimi i prindit në emrin të fëmisë. Për arsye se kulturën tonë, dhe më thonë, prindi ka emrin e vet, individi ka, fëmija ka emrin e vet. Pra është një loj përzirje në këtë temë. Dhe më nëjë se nuk ka shumë e pranimi e përshtatshme për kulturën, mentalitetin tonë.
Edhe elementat e tillë faktikisht krijojnë çudi, krijojnë pikpyetje, krijojnë paqartësi te besimtarët e tjerë që nuk janë shumë të informuar me këto koncepte. Edhe kjo përderisa nuk është obligim, mendoj që nuk duhet vatu, nuk duhet të praktikojmë jetën tonë përditshme. Ndërsa tek për shembull tek emrat shqiptar në islam, a bën dhe a duhet, a është e mundur që ti vendoset një emër shqiptar, një musliman, një fëmijë musliman ose një njeriu që mban besimin islam? Mm-hmm. Po emrat tonë për shembull, emrat që janë shqip, emri Ilir, emri Sokol, emri Agim, gjithë të dhe më thanë kanë kuptimin e tyne dhe më thanë përkthejnë në gjuhën arabe dhe janë, kanë kuptimin e bukur. Edhe këtu nuk ka absolutisht asnjë lloj problemit. Po në varësi preferencave të individit, ka për shembull prindë që do më lënë emrin, do të thonë musliman prej arabishtes, e ka prindë që thonë nuk do më lënë emrin Fexhr, po do më lënë emrin Menxhes ose Agim. Në lënë gjuhën shqipe. Mund me mu përdor të dhe emrat, nuk është një problem. Normalisht përdorimi dhe emrave në kulturën, në mentalitetin shqiptar nuk ekziston faktikisht, edhe kjo prap do të thonë duhet të konsiderohet, që mos krijojmë kuti në mentalitetin tonë apo në shoqërinë tonë. Por emrat shqiptar lejohen, nuk ka asnjë problem. Nuk ka asnjë problem për me vendosur emrin shqiptar, me kush që emri shqiptar me pas kuptim të bukur. Pra, tjetë shqip, mos tjetë shqip e deformume. Mos tjetë shqip dhe më thanë për gjumë e tja, rajt e cilis, opo kuptimin e cilis, nuk e dina së prejnë i vetë. Nështë nuk e vasë në fjallur kom. Mirë, do të ndalëshim edhe pak tek duke pasur parasysh gjithmonë zhvillimet teknologjike, edhe sot po arri të kuptohet gjinia e fëmijut do të thotë para kohe. A lejohet që ti vendoset emri në këtë rast kur e kupton gjinin më herët? Po, ajo parashikimi i teknologjisë dhe më thanë është ndoshta 99%, nuk është 100%, por në varësi të saj print mendoj që ja vlen që të përgatiten që mos të ngutën në minutat e fundit, do të thënë mos i fnjet linjën, mos ngutën për me vendosur emrin, po të jenë përgatitur. Edhe edhe aty na bën më të lehtë, edhe ato janë më të thjeshtë, edhe janë më të qartë në emrin që do të vendosë mi syne. Edhe normalisht kanë pas më të për kohë për sa i përket përgatitjes, për sa i përket për zgjalljes një emri të bukur të veçantë, siç e përmendëm më herët, emri e përmend Zotin Kur'an dhe më thanë atë rëndësinë e emrit të bukur. Edhe ka emërtu plotësure me emrën e profet dhe me emrët e Ibrahimit a.s., profetit Muhammed a.s., Yunusit, Jusufit, Meryemit, Lukmanit, që do thotë se emri individve është i rëndësishëm. Edhe, ja, dhe më thonë, besoj se vlenë jo, vlenë mui, kohet që emri të vendoset i bukur edhe me kuptim edhe tjetë ti përshtatet edhe zgjuhë shqipe, mas tjetë më thanë shumë i për shembull emni Ammar, ka dy mëha më thanë shqip, nuk mund është me shqipu emnin Ammar më thanë dhëtë me ditë pak arabisht për me shqipu këtë emni apo edhe emni tjerë, më thanë më kujtu kështu rasisht këtë emnin, po ka edhe emni tjerë që janë të fështirë me i me shqipu mund edhe po shumë kuptim të mirë po që është jasë dhëtë me kenë i lehtë për më shqiptu në gjuhën amtarë, në gjuhën ku përdojrë të jemi. Nërshë në qëse fëmija apo familja jetën në vendet arabe, aja komplet qështë tjetër, por në qëse fëmija jetën në trujet tona, atëherë du tjetë emri du tjetë i përshtachem edhe mos të kërjojmë dhe më thanë një mentalitet apo një kultur të në nëjë jo shumë përshtachme për unitetin ton edhe si besimtar edhe si shqiptar në raport me emrat. Emrat e çuditshëm fatkeqësisht më thanë janë të çuditshëm edhe nuk besoj se janë shumë të pranueshëm për shoqërinë tonë. Po.
Do të ishte interesant edhe një qasje në tek emrat, për shembull, sa të rëndësishëm janë emrat në raportet etniko-politike, duke pas parasysh gjithmonë në Ballkanin tonë, tek ne si shqiptar. Mm-hmm. Po, kjo bëndoj se është një tim që i kalem për masat e për kësaj bisedet tonë, mm-hmm. gjithse si do të përpiqem të thëmë disa fjali, disa anonime, të mija edhe personale, nësa arrime kuptu përsa i përket emërimit të fëmijëve, emrat të individve të një shoqërie, edhe raportin e tyre me strategjinë geopolitike në atë shtet apo në atë rajon. Mendoj që është me shumë rëndësi që shqiptarë musliman të kenë një element në emërimin e tyre të jetë shqiptare. Por si se kjo do t'i mbrojnë për çdo lloj asimilimit, qoftë në raportin me popujt rrethërot aty ku jetojnë, qoftë në raportin me emigracionin. Por si se siç dihet, një shumicë e madhe juani jeton në emigracion, edhe kjo gjithmonë domethënë kërcnohet nga asimilimi. Nësa rrujtja e emrit, rrujtja e identitetit në letër njoftim, në pasaport, pra, me emën e me emën, është me shumë anësia dhe një loj barrieret, një loj murojet, nëj asimilimit të mundshëm. Nuk bëhet fjallë për nështë të përbrezin tonë, për bëhet fjallë për brezit civil në sesh. Edhe kjo është një që bëhet kulturë. Edhe kjo fillon me, po dëshën fillon me emën. Fëmija në moment që fëmija ka i lirë në kundet me thonë që jam i hujë. Edhe e kundërta, në moment që fëmija ka emrin ose individi ka emrin një emër çuditshëm, një emër të huaj, që as vetë s'e din se çfarë kuptimi ka. Mm. Ni djaliti, ni piti mund të më thonë që nuk e di se ka kompozicion. Mm. Por sikse nuk e gjen zëna fia, nuk e ka, nuk lidh dhe më thonë nuk ka rrojn për atë për me nuk më thonë nuk i ka kuplirë me identitetin e vet. Eksakt. Edhe kjo besoj se është në urtësinë e besimtarve, me të vërtetë që ne në përkohshëm këtë botë, por nëse do na melon trashëgimi kulturore, fetare, etnike, duhet me ujë të gjona, por si se janë pjesë e individit, janë pjesë e njeriu, edhe mendoj se e kemi obligim. E kemi obligim, domethënë melon pikërisht qoftë emrat e mirë, qoftë letër njoftimin e pastër, qoftë fetare, qoftë etnik. Mënyrë të atyre që dihet dhe më thonë se kusha dhe si ku i kina rajt. Dhe më thonë, bëhet përpjekje marramendse që shqiptarët të largohen, përzihen nga trojët e tyre etnike me forma nga më të nëryshme, si që dina historikisht dhe më thonë, po pas strategi dhe vërtojnë dhe pas që shqiptarët, mas kenem në shqiptarë, bëhen mundit huj, dhe gëtë bëhet mundit, që i po arë në gjyshës të gjyshe, e katër gjyshe, për 400-500 vite dhe kanë arë për i Turqijet, e dikush kanë arë për një shtetit tjetër, gjënë cilat janë pavërtetushme dhe janë vitëm se loj trush plamjet masive, por kjo nëllë qovë se na nuk jena të vedishëm për kështë dhe duke i rujtë ema, duke i rujtë identitetin tonë. Kjo është me shumë anësi të kuptohet edhe në aspektin fetar, për sy se soma të fort janë kinë shqiptarët në Balkan, aqë më i fort është të islam në ato. Në moment që s'ka shqiptarën musliman në të troje, atë nuk ka asë islam. Për sy se shqiptarët janë me shumis muslimane edhe janë kumbi i parë nër dy kumbet që e kanë majtë islamin në ato troje. Po, doja të shtoj edhe një pyetje sa i përket pikërisht kësaj aspektit kombëtar tek ne shqiptarët, domthonë, nëse i bëjmë një analizë të emrave të cilët i posedojmë ne si popull, a mendon se kemi ruajtur traditën e të vendosurit emrave shqip apo me pushtime të ndryshme erë pasherën janë infiltruar dhe emra të tjerë të cilët nuk i përkasin gjuhës shqipe dhe rrjedhimisht
nuk janë edhe prej emrave të vendosur me dëshirë ndoshta. Po, pyetja është me shumë rëndësi dhe kjo pyetje domethënë vlen shumë. Në raport me emrin mundet mos me kenë emrin ship, mundet me kenë gjuhën arabe, për i Kuranit e librit shenjt, për i profetëve, për i profetit Muhammed alayhis salam. Këtu nuk ka asnjë problem. Çështja është se në moment që bëhet edhe emri, domethënë po asnjë lloj nuance të gjuhë shqipe, atëherë domethënë kanë problem. Dhe besoj se këtë duhet tashmë në kohë qytete, zona, në trujet tona, po dhe shme përmenë emna, që kanë problem dhe më thonë përsoj për këtë emnit e mjemnit dhe më thonë që asnjeni për tjene nuk janë gjuhën shqipe. Ata janë shqiptarë dhe njënë dhe normalisht janë pjesë e ju në pjesë e gjakut tonë, por që në mëj që në të ardhën mundet me pas problem. Dhe këto njerës në moment që levizin vëndë tjera, to kanë matë letë asimilimit për asyj se, apo fëmijët e tyre kanë matë letë asimilimit për asyj se, të gjohemi të asë këgjohë për i emërimit Shqip. Mm-hmm. Kjo më nëjë që duhet në nënvizohet në këtë kontekst. Exactly. Por për te i soj, dhe më thonë, rrujtja e emna dhe musliman është pjesë e identitetit tonë, na ina musliman edhe nuk kena asë një loj problemit me të përtej, dhe më thonë, ina besimtar me vedije, por që duhet të ruajmë edhe raportet tona geopolitike, geostrategjike në raportin me emrat. Mirë, nëse nuk do të kishte diçka për të shtuar rreth kësaj teme, mendoj që do të shkonim gradualisht ka mbyllja e këtij programi, sigurisht me një porosi për mbyllse të kësaj teme të sotme. Po, mendoj që duhet jemi shumë kujdesshëm, shpenzojmë javë, shpenzojmë kohë, të marrim librat e emrave, të marrim, të lexojmë më tepër për sa i përket emrave, kur vjen çështja e emrimit i fëmijëve të porsalinë, por si se kjo është përgjësi e prindit. Mm-hmm. Edhe individi do të thirret në ditën e gjykimit me emrin që është çështë. Emri të jetë me kuptim, të jetë në gjuhën arabe, të jetë i pranueshëm për sa i përket shqiptimit në gjuhën shqipe, ose të jetë edhe në shqip, por që me çdo kush me pas kuptim. Bashkimet e shkronjave të para, zanores, bashkingullores, emna dhe më thonë që diqëm, emna që s'kanë kuptim, me të vërtet që janë një loj abuzimit në atë mundësi që prini ka përsa për këtë vendosis së emrimi të emrit. Ajo, emrimi i fëmijëve me emrat e gjyshërve, së gjyshërve, ripërtritja e emrit, rrujtja e emrit, nuk ka asnjë problem, por që është më rëndësi që në të mendojmë individin, pra mas mendojmë emocionet tona, të mushlojmë vetë vetën se e kina vendos emnin e gjyshit apo gjyshës, se e kina dasht atë edhe në ko dasht edhe kina pasi lidhit veçantë, edhe këtë emocione, këtë dashni të shprehim duke emru fëmin tonë, për asy se me një emën nështë që është dhe më thonë emën i vjetër dhe nuk mendoj që mundet mas me kemë për dhe emën shumë të preferum në gjuhën shqipe, por t'i avenosim emrin të fëmis, një emën besimtar, një emën musliman, apo emën shqiptar, por që t'ket kuptim për ditër e sotme, edhe t'jet i letë më kuptu, t'jet i bukur. Emrat tri, normalisht është e këshirush, me nështë emrat tri, emrat dhe më thonë që janë të bukur, që fëmija nesë mas nesit, të krenohet me emrin e ti. Pa. Mirë, i ndruar Blerim, kjo ishte pravërsisht ajo që ka mund të kemi folur besoj rreth emrave, duke ju falemderuar shumë për kohën që e ndatë sonte të jeni në program dhe rikthimin në vazhdimet e emisioneve në valet e radios Dituria Islame. Ju falemderoj shumë për kontributin tuaj dhe shpresoj e besoj që do të dëgjohemi edhe në edicionin tjetër në javën e ardhshme me një temë tjetër dhe me një trajtim të radhës se do ta kemi së bashku. Po, edhe unë ju falenderoj shumë, zot Njaldi, për organizimin edhe për prezantimin e pyetjeve dhe çdo gjë. Lejoni të plotësoj edhe diçka të fundit, që më kujtohet në raport me emrin. Uh-huh. Për shembull, sa e bukur do të ishte nëse edhe sa
Silvan, se do të ishte në qovë se fëmi tonë, për shama, kanë emnat e profetve, për shama profeti Jusuf. Mm-hmm. Një histori e jasë zakonshme, historia nërmat brokrat, si që përmëndzotin Koran, ose emrin Muhammed, për sy se për mes ti dhe më thanë fëmija do të lidhë të lëmat e për me besimin, o po emnin e Ibrahimit a.s. ati profetit gjigant, ati profetit të besimit të kulum, të besimit të posta. Apo fëmi vajzat me emnin e Mërjemës, me atë gru të moralshme, me atë gru që përshku në Zotin Kuran dhe më thanë një gru shumë fisnike. Apo me emnat e profetve, me emnat e njerëzve tjerë, dhe më thanë që apo me emnat e sahabëve të mëlejt të cilët kanë lanë një shemë o kjesë zakonëshëm. Pra, ka plot emra, qoftë në gjuhën e Kuranit, pra në gjuhën arabe, qoftë anë gjuhën shqipe, emra jesë zakonisht bukur, emnat fisnik, emnat kreshnik, emnat agim, e tjerë tjerë. Po dash me kalu me detaje, por që kanë kuptim edhe besoj se janë pjesë edukimit, janë pjesë motivimit që duhet të ketë çdo individ duke filluar me përmes emrit të tij. Ju falenderoj edhe një herë për kohën, uroj një natë mirë. Faleminderit gjithashtu edhe juve për kontributin tuaj për edhe një herë në program dhe me shpresë që do të dëgjohemi me trajtimet e radhës. Inshallah, natën e mirë. Të dashur miq, të gjithë nderuar të radios Dituria Islame, ishim në transmitim të Drejt për Drejt me Magjistër Blerim Ciroka, ishte edicioni i radhës i emisionit Teologji dhe Edukim, pra sonde biseduam për rëndësinë e emrimit ose emrit tek fëmijët. Kjo temë u trajtua në valët e radios Dituria Islame, isha unë Adnan Lugeci, drejtues i programit, dhe në emër të stafit të radios Dituria Islame.net, ju përshëndes të gjithë juve që na dëgjuat deri në këtë çast, ju që po na ndiqni akoma në live stream, e ju ftoj që t'i bëni subscribe kanaleve tona në YouTube dhe t'i bëni like faqes në Facebook. Është shumë e rëndësishme për të marrë ju informacionet të tjera, do të thotë lidhur me emisionet e radhës që i realizojmë në valet tona. E sa i përket të transmetimi, ka që ishte, ju ftoj në edicionet e radhës, deri në takimin tonë tjetër, natën e mirë dhe gjithat e mirat.